Kam dëgjuar se nuk kur bën dua, duhet patjetër të bësh salavate në pejgamberin sa për ndryshe nuk pranohet duaja. Pa ajo rrin ajër derisa të bësh salavate. Tani kjo ideja e çumë salavate kur bën dua nuk është kjo rregull e përhershme, por kur njeriu ndalet për të bërë dua për diçka, hall, siklet, vështirësie, do më bëj dua për diçka, prej edukatës së duas është të çojë salavat me pejgamberin alayhis salatu wassalam. Po jo që po s'bën salavat pra nuk ekziston. Kjo gjë si rregull, po është hadithi, po nuk duhet keq kuptuar. Për shembull, jenë sejdë ti për shembull. Do të çoj salavat Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammedin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka. Po pse çfarë do të thonë o Zot më fal? Pra ti harxhon 1 minutë kohë, xhamoti të bjerë të fik, po që je imam ti se do të bësh dua për shembull. Po duaja s'pranohet pas salavat. Por ta shohësh xhamotin me gunga nga balli. Prej sejdës zgjat. Kështu që nuk ekziston kjo gjë. Hadithi është i saktë, po nuk kupton sa herë bën dua. O valla ti do të thosh o Zot më fal. Jo, do të thosh Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammedin kama sallaita ala. Pastaj o Allah më fal. Vet pejgamberi sa s'ka bë kështu. Vet pejgamberi sa nuk ka bë kështu. Nuk ka transmetim të saktë që pejgamberi sa sa herë bën të dua, bën të salavat. Sallallahu alaihi wasallam. Ka shumë transmetime të sakta që pejgamberi sa ka bë dua pa çu salavat. Kështu që domethënë varja e gjithë gjës tek një hadith është problem shumë i madh.